Zoti Lezi, ju më herët më përmendët në Mosgaboj shërbimet sekrete ruse dhe influencën që ata kanë në bandat kriminale serbe, por mbi të gjitha edhe në atë çka pretendojnë të arrijnë në veriun e Kosovës, në pjesën veriore të Mitrovicës. Cili është roli i shërbimeve sekrete ruse? Çfarë influenca kanë? Sa ja dalin të përçojnë të gjithë influencën e tyre drejt Serbisë për të shtyrë ata më pas drejt Kosovës? Në fakt, duhet përmendim fillimisht faktin se në rajon veprojnë dy shërbime sekrete serbe. Është FSB-ja ruse, është shërbimi federal i sigurisë shtetërore dhe të Rusisë, si dhe është GRU-ja, është strukturë ushtarake e sekrete e Rusisë. Janë këto dy struktura që veprojnë në gjithë rajonin me një bazë të cila ishte dhe publike në nishë të Serbisë, dhe pashtu kanë në dispozicion edhe përdorimin e strukturave të BIA serbe, shërbimit sekret serb, dhe asaj ushtarake, si dhe vetë pjestarve të inteligencës së presidentit të Republikës Srpska, të cilët janë në gatishmëritë vazhdueshme të tyre. Ju e keni parë që FSB ruse dhe në vazhdimësi kishte tentuar që në Serbi të marrë kontrollin vetë saj dhe kishte arritur që në krye të inteligencës saj të vendos njeriu më të besuar të tyre. Ju kujtohet që në ftesat zyrtare që kishte Putin, nuk kishte ftuar presidentin e Serbisë, por kishte ftuar ministrin e mbrojtjes dhe drejtorin e BIA-s. Do thot dy persona, si dhe presidentin e Republikës Srpska në Bosnjë. Tre persona mund të themi me të cilët kanë marrëdhënie të drejtë për drejtë dhe ushtrojnë ndikimin e tyre në të gjitha fushat e jetës, qoftë në Serbi, qoftë ato ekonomike, qoftë ato politike, se më s'lasmi më për aspekt të sigurisë. Aktualisht, shërbimet sekrete ruse kanë një afekt të padiskutueshëm, një ndikim padiskutueshëm në Serbi dhe Republikën Srpska, pashtu kanë një ndikim mjaft mirë edhe në Malzi, Maqedoni, mund të themi, cilat struktura janë shtrirë mirëfilli dhe kanë qasjet e tyre në politikë. Keni parë se çfarë angazhimi kishin bërë në zgjedhjet e fundit në Rusi, me çka dhe arritën që, në fal, në Malzi, me çka arritën edhe të sigurojnë fitore për njerëzit e tyre, edhe sot janë në pushtet atje. Këta struktura sigurisë kanë një numër të madh dhe të grupeve kriminale që i kontrollojnë, sidomos në Serbi, përgjithësi në Ballkan, janë shtrirë në gjithë jetën kriminale, në gjithë shtetet, dhe kanë një ndikim të jashtëzakonshëm, mund të themi, në Ballkan, duke pas nën kontroll veprimet kriminale. Ju e dini që sidomos lojrat e fatit që janë biznese profitabile të fuqishme, sidomos në Serbi, janë një drejt për drejt në kontrol të Rusis, kanë ndikim të fuqishëm edhe në Greqi, në Bulgari, e veç mas në pjesën e Serbisë, në cilën mund të themi se kanë bazat kryesore që kanë përfitimit jashtëzakonshme materiale. Rusia dhe Serbia kanë zgjedhur që të ushtrojnë ndikimet e tyre përmes grupeve kriminale në rast se do të ketë ndonjë rast ballafaqimit të njëjtit të tërhiqen, duke i konsideruar edhe ata vetë grupe kriminale. Duhet përmend një fakt se Europol dhe faktorët ndryshëm ndërkombëtar kishin bërë një veprim në Serbi ku kishin arrestuar disa persona, të cilët mund të themi ishin në njërë drejt për drejt lidhur me këta strukturat që kontrolohen nga vetë Putin. Duhet përmend edhe faktin tjetër se edhe në jetën ekonomike ka një ndikim të fuqishëm për mes strukturave të ndryshme, kanë arritur që të bëjnë biznese të ndryshme në rajon dhe realisht të ndikojnë edhe në aspektin ekonomik. Me një fjalë, Rusia për mes të shërbimeve të saj sekreta po mundohet që shtrihet në mënyrë horizontale, duke prej kur fillim është strukturat e sigurisë, më pas ato të ekonomisë dhe grupët kriminale.